Nga vlla, nuk është si kum punu diçka ma keq se ti. Në fakt ti ke vepru ma keq se une. Po të kam vlla, e je ma i madh, erdha me të kërku folje për vlla. Nuk ka folje, vlla. Ti e di fort mirë se çka ke bon. U më ke ra. Edhe për çka, veç që po flas drejt. Bile pe menoj, jo sot ja nesër, me marrë në Prishtinë. Veç unë e kja, nonë e bi. Me shku pak anej, po s'po jam shumë sigurta sot a nesër. Prishtinë me marrë edhe onën a? Po. Ne deti na konë të Livodhe, atje nalt ka pemë edhe kena ni dikan si tu biskit. A mu konë si tu kajt? Po thu që ona me Vlurin e kona? Një me zyrë. A ka ni sen prej atij Sadikut? Se ty be boll po nina keq. Boll u me ranë që t'kum kallzu. Edhe qata ma mirë është me marrë qikën, mu largu prej tij, mos me pas punë me ta, as mos me pa. Bajram? Nal o vlla qaty, nal. Çka u bo tash be? Unë e tanë kohën të thonë që ona ka dasht, ka thonë me ardhë me mu në Prishtinë, te jo, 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 jo atë. Nërsi zyrës. Po jo, ama nona m'nje, edhe ajo e din që unë nuk e lo vetë. Nona, nona, o kur pi thu be nona, diç që e kam bë nervoz, po më shti mu bo shumë e keqe. Po e merr çikën e po shkon Prishtinë. Pse po ko se fona me shkua? Po nuk i besova Vlorës. Po kur e veta çikën, edhe çika tha, po, po kam qef. A pen ti Bajrama, se një farë ere. Aman mos nin zyra. Se nuk pi jone. Një meso di se uva do gota, po... E ngo pra që po të thëmë. Ja ki më ma qitë tukën në emen tem, ja unë që tash ko me shku te zyra edhe ko me i kallzu që ti po pin ditë e natë. Qëre, nëse unë ju pengaj, unë e largona me qikë tem. Jo, jo, jo. Rrini ju këtu. Se i ndreqi unë këtu. Hajde, çikë. Bob, deshta me fol diçka me ty. Po, çikë, fol. Diçka për mixhën Sadik. Mixhën Sadik, çka ka bo ai? Po bo naj sen a? Fol çikë, mos u ngushto, se babi ty të beson. Mixha Sadik ka dasht me m'rreh. Ama jo ashtu shumë, ama ka dasht me m'rreh. Qysh, Sadiku ha? A je mirë çikë? A je sigurt? Po. Haj me detaj. O çikë, a je mirë? Kur ka ndodhë kjo? Një ditë, Kom dasht me tregu ama jom tut. Po nejse, mos e bë ti t'madhe, ani babë? Jo mër qysh mos me bo të madhe? Po ku guxon ai me rreh cikën tem? Edhe s'di ça i kom bo unë atina, a u tranu ai, a ça ko? Ani, veç mos t'vjen këtu e ti mos i thuj sen. Jo mër s'o kjo punë që lehet, ti mos u mërzit për ata, flas unë me të. E, a vjen mu mi gjet Sadik? Po i ka do punë ai kësajde edhe po vje kaherë te shpia s'tu nalt po punon diçka. Aha. Po ti mos u tut, se e ndreq baba këtë punë. Aha, ani. He, s'u tranua ka marrë drejt se s'di ça u bo mërë me këtë vëlla kështu. Po bo pse s'më ka bo kështu, po veç mos vjen ai mo. A që kem se ndreq baba këtë punë, veç mos ki dert. Allah hile zyrë, qysh je njoftu me Bajramin? A kush ju ka njoftu a? Çka dole edhe ti këtu tash po zotin? Po si krejt familja, familja na ka njoftu. E sot jemi ku jemi. A, mirë shumë. Pse po më vet po zotin? Ka tërë kjo mene ty tash. Me më vet. S'di be zyrë, dhe qysh kam qef me dit njerëzit qysh janë njoftu, qysh kanë kalu, me qata persona ma herët e qysh janë tasht, që kjo më intereson. Po i Vlorë nga, si krejt përpara, qështu familja, atëherë s'ka pas telefona, me thonë që ka pas Facebook, internet jo, telefona jo, familja të fejojke, qashtu pajshëm, të fejojke, najherë naj letër aty këto, unë për veti kom pas një shoqe, a din, e mi prujke letrat në trallët, amo çfarë gëzimi kur marrke letra, ku ku nona jeme. Vlorë, unë e kom pas fat që më kanë gjetë Bajramin. I besoj, më beson. Çdo sen që bon Bajrami, e di, qashtu edhe ai për mue. Mm. A nuk të ka ndodhë kurrnjëherë mos me mujtë me bo me ta, me ta prish a. Se diqysh, mes çifteve zakonisht, ka telashe. Jo, jo, na kena kalu mirë. Na kena kalu gjithmonë mirë. Bajrami është njeri i qetë, të na dhe është familjar, është njeri i shpisë, qajo na ka majtë, edhe kena kalu mirë. Edhe gjithmonë i kena besu njoni tjetrit, e për qata jemi ku jemi sot. A, ty be boll mirë. Veç keq njeri qëtu kur po pen. Se pija i ka do efekte të këqija. Qysh pija? Kush është tu pi Vlorë? Çka është pija? Uh, po ti the, ti the që i dina na krejt për njëni tjetrin, e menova që edhe ti pe din. Se jo, kurgjo, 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 gabim diçka. Jo, jo, gabim. Bajrami po pin a? A e ke pa Vlorë? Tregom të lutem, a e ke pa? Jo, ty be zyrë unë kishëm ti pe din. Se... Po le, harroj, harroj këtë temë. Se s'kam qef unë me folë. Boll i kam telashet e mija, s'du me folë, po... Fol, moj, fol, se t'idhnohna dije, fol krejt çka din. Fol. Po jo, i zyra i Bajrami po pike. Çdo ditë po pike. Ti a s'e ke pa që i vje era sa herë t'vjen, a? Edhe menjëherë drejt e në gjumë shkon. Ama ti be zyrë boll keq. Se dita ditës ku me di çka ban. Njeri sa herë që të pen çdo herë ma keq e ka. Ku, ku për mu me i ti Vlorë. Ja kom ni erën beson zotin. Ama ma ka dhonë berbesën që nuk pen. Më ka premtu që nuk ka me pi ma. Mos vet. A ka pi edhe ma herët, a? Po jo bre Vlorë që ka pi. Najherë me naj shok kur u taku, ja naj farë neje, ja, se s'muj me thonë që ka pi. Amo mos vetë që e paska nisë tash me pi. Aha, aha, aha. Qata pra një ditë më tha mos bo zo. E takova i veke era pi 3 metrav. Katastrofë. E veta Bajram qa ki? Jo tha sen, tha veç dy gota i kum pi. Po ty bëzyrë, unë e menova që ju pe dini, që është normale për juve. Se me pas di që jo, ty be s'kisha folë sen as me ty. Me më falë se diqysh, s'di veç po foli, po foli, po... Po çfarë normale i Vlorë? Qysh normale me pi? Ja, kuku për mu që më paska gjetë me ta. Edhe s'di qysh ja hjek tash njone. Qysh mi ja hjek këtë pije? Po i zyrë, si dush folëne me ta. Se kum pas një rast ka familja nonës tem, e ja kanë largu pijën. E qysh, me çka? Me çka e largoj, a din ti hiç? A mundesh edhe këtu me bo diçka me ja largu? S'e di bash sakt çka është, veç e di që është një ilaç beo. Ja pat maru gjyshja jem, edhe mo kurrë telashe s'kam pas. Se ja nisi bëjke gjithçka. Rren njerëz të shpijës. The, përzen, s'u kthejke ka 2-3 dit në shpi. Katastrofë kun. Po ti a mundesh ma siguru mu qat ilaç pra? A mund me pru dhe te na qat ilaç? Edhe m'ja qitë. Se ty oj Vlorë, po më doket Allahi t'paska sjellë për të mirën tonë. Besa t'Zotin, s'pari kur të kom pasë m'ke pëlqy hiç. Po njeri nuk ban bre me folë kur pa e njoft njerin. Ti te ke ardhë te na po më doket veç me na nimu. S'di veç zyrë e thirri nonën tem edhe e ves. Edhe të kallzoj bile bashkë kshyrëm edhe ja marojna. Edhe kjo e mirë sa s'është e zyrë. Çka kom bo une, çka kom hi n'gjynah që e kom lonë çikën. Shumë dona me bo mirë. Me mujt me la vetën. Le, le atë punë. Harroje bre atë punë. Ti Vlorë. Kuku po qa me i bo Bajramit se. Nje. Qata i urrej do burra diqysh qështo që janë. Premtojnë edhe nuk e majnë. Ata gjithçka janë. Veç burra s'janë. Se burri burrë do të me majtë fjalën. Valla unë boll kom besu në Bajramin. E pse ma djeg zemrën qështu, kur s'kom besu. Po njeri nuk po menoj, nuk po dufka me menu për t'ardhmen me thonë, vjen dita e nesërme ma e mirë se sotit. Kur shumë gabim me folë për t'ardhmen. Qysh e kum kalu unë me të mirë, e qysh e kum pas jetën e mirë me ta, e me dal ai me pi, e me pa krejt një katun, e me na mërzit, me fik shpinë e vetme me fik. Po po na le pa idare, po na le. Ka, unë s'e disha çka ka ndodhë. Veç kur shosha, u harxhun pare. Ai shko pi tinza me, unë s'e kom ditë. Unë s'pasna ditë që o tu pi ky njeri. Veç kur qësha, s'ka ajo, s'ka kjo, ku janë paret, s'e di valla. Që isha me blit diçka në bukë, dy sahat. Ajo bo ka pi. Po të po. Ani zyrë, mos u mërzite, se e ndreqëm na këtë punë. Se po ta besoj ty be sikur, sikur nona jem për më manku, qashtu je tu më dhimt. Po s'ki çka ban, a pse jetës nuk i dihet. Njerëzit ndryshojnë. Se ja vëlla zyrë, boll keq shto, me fik shpijën e, me qitë telashe, me ardhë pa kontrolle, ma zi diqysh edhe ona ty bë kam dhimet ku ko ka rritë. Që po këtë, ku e ki shupin? Ku e di unë, na vllazni s'jem. Qa po don ti këtu? Erdha me fol diçka me ty. E qa është? Ish kon mirë, na krejt bashkë me shku te Bajrami edhe mi kallxu qa po na bën neve Vlora edhe qa pi bën Anës. Jo, jo, s'ka gjë ashtu. S'tani po na i lon fojin, e me dalë me na rreh. Edhe tani edhe Bobi po m'bisket kur po shkoj në shpi, s'po du me merr. Po ngo be ti, kur bohna krejt bashkë, i thujna që po duna me fol me Bajramit edhe kurkush s'ka që na nal. E çka bëhet tani me Anën? S'ka çka bëhet, nashta largohet ajo Vlora, edhe ajo kurrë s'po na len as me lujt me Anën, as me lujt na, kurrë s'na len rahat. E kur me shku na tani te baci Bajram? Nesër mas shkolle, na shkojna marrim Anën edhe kërkon nuk e presëm. Po po na del tani aja mixha, i kiti tren tish, edhe Ana një familje tret e kish pas. Pa ai nashta nuk është atë, që është na rumi, shkojna mas Anës. Ani pra, ani. Unë s'po kam tash qa me bo, unë jam mësu me do gjithë me Anën me lujt, edhe kurrë s'po muj me dal me lujt, se shkak asoj shtrigës se s'pe len Anën me dal me lujt me mue. E pse s'po shkon pra ti te aja? Po ku me guxu prej asoj shtrigës, ajo s'pe len as Anën me dal, as mu, as njo s'pe len me dal me lujt me mue. A po don shkojmë që tashti, shkojna atje nalt ka orat edhe këqyrim mos mos është Ana. Ani pro hajde. Po s'po di a me ecin lehtë, se arrijmë që knejna. Po lej be se s'ka ka shkujnë, hajde na shkujna. Armiku m'ki mua? Qa bo bre vlo? Qysh qa bo? Qysh qa bo? Qysh qa bo? Qysh qa bo? Po që s'po më le rahat, po teme. Qa s'po të le rahat? Qa s'po më le rahat? Qa s'po më le? Po ty pija pas ka tranu. Po çfarë pije? Çfarë pije? Je qa kije? Po qa kije ti? Qa kije ti? Po fol kallxo qa po don. Lem rahat bre burr. Me keqja dy jes me konë cika jem. Ty s'ta kanë me rreh, as ki punë me ta, as me shpi tem, kurgjë s'ki Po kush të ka rrejt që ka ta kum rreh çikën? Unë nuk ta kum rreh. Edhe po vje këtu, e po do me i ro vllavit ton ma të madh. Marrja zotit. Po ty të paska prish rakia mër vlo. A je në ven? O, hiç s'po du me të ni, hiç, lem rahat me cikë tem, me gru tem, tokat mija, lem rahat, hiç s'po du me të ni. O, nuk ka çika jute, as kurrë s'ka me kon çika jute. Dije mirë, ti nuk ki çikë as ki fëmi. Sa për tukë, sa t'jem unë e gjallë, kurkush nuk guxon mi marrë tukën tem. Edhe unë po të thëm, për tukë u kry ajo punë, edhe s'du me të pa aty hiç, e s'u met ma as vllazinllak, as kurgjë hiç, hiç, s'u me. Për vllazinllak e ke tregu veten, pi tregon edhe tash, m'u çue, edhe më më përzon mu pej shpije. Pa ka kun ma keq mër vlo, unë ma keq nuk po shoh kërkun. O hiç s'po du me të ni mo, hiç, hiç s'po du me të ni. E, nga pra që po të thëm. A të kujtohet fort mirë kur u vra ai Xhemali, ai shoku jut që pat vra. Ti je kon me to, e une jum shku edhe e kum mbulu atë punë, nuk e kum qitë që është armja jute, veç mos me të lon ty me shku në burg. Sadik! Eh dije mirë, për qitë punë,. U vra ai djali n'moshën ma të mirë. E tash dije mirë, afat i ki një javë ditë. Ose ki me ma qitë tokën mi emën temin, ose unë kom me shku me kallzu drejt se qysh u ko puna. Edhe armën e kam, e muj me dëshmu si fakt që ti e ke bo me atë shokun tënd këtë farë pune. Edhe s'dohen ma qitë, a? S'po m'le zgjidhje tjetër, që kjo ke e funit, se ti krejt je tranu, krejt pija t'ka tranu ty. Nuk je normal. He, thoj në rasi kjo deke u pom, e këtu rasi kjo tokë e u po vllaznillokut. Edhe unë e pash se çfarë vllau kam. Jo vlla me kushte, për që si vllaznilloku, kurrë sytë mos t'i pofsha. E more vlla, ti s'po ki qef mo m'i pa sytë e mi, si sytë e vllavt. Veç dije mirë, kur t'ja pash sytë e hasmit, atëherë ki me nxjerrë sytë tu, o vlla. Dije fort mirë, po atëherë është vonë. Ma mirë mos të afrohen hasmit mes meje e teje, po të jem na dy vllazni e hasmit t'ja thejmë qafën. Po veç ti po më kërcënon me zbulim të armës, veç me ta dha tokën. Jo vlla, nuk po të kërcënoj, se ma mirë është vllau m'i pas tokën, se sa m'i pas Hasmi e i pertemi atje. Nuk o hasmi po është cika jeme, për që s'më ka folë zoti mu cik, cik e kam se e kam rrit. O vlla, t'u kanë qorru sytë o vlla, se cika kurrë nuk ka me kon e jotja, kurrë, po merr vesh ajo. Shto jo uj, sa s'po ladhsha, veç te. Po non, a ulem qëtu pak? Le të pushaj. Hajde ulem, hajde. Hajde ulem ma çik nej. Ja dhe te. Qashtu çka jam. Dalëm nonë e bi. Shumë mirë. Se ku të shkojnë senet s'po du une. Te unë e kena mi pas punë mas mirë te. Mu s'po më doket mirë hiq qito sene, se ti veç p'i prish njerëzit. A bre ona, shuj se ça din ti, ti je e re. Kur të rritësh, e shef edhe ti që kom pas drejt. Unë kur të rritna, s'kom mu bo qështu kurrë, kom mu bo si nona jem. Si cila nonë be, ti bohesh si une, ti je gjak i jemi, dikur del gjak i jem. Edhe ti bohesh si unë. Ma pari e mys veten, se sa mu bo si ti. E mys veten, a? E mys veten, a? Trullavica ki që. Unë e krejt që jam tu bo, e kam veç një kulm për me pasën e ti. E mys veten, çfarë llafi pa lidhje. U, zot, si ta çilsh gojën unë nervozan. Menjëherë unë nervozan. Që si none ma mirë me dek. O më bune horë këtu në rrugë. Po më shti me bo gjeste ka po shkoj. Veç depresive, unë e këshum dola mu knaq me tyje. Te veç, u, zot, shuj, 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 mos ma prish qetësinë. Po more, unë nuk jam tu fol. Rri ti n'qetësi tone. Shuj bre, shuj, lem ta shijoj natyrën. Veç po ba bla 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 bla, s'm po duraj, veshin kam dhamin pi teje. Veç shuj, që e shijon natyrë, qyre ujit që po bën. Oh. Qashtu, kaj, kaj, se ti ki qef veç me kajt, kaj. Kaj. Pse je qështu? Pse nuk po më don mu? Pse je tu bo qështu? Masi nuk ke pas qef me bo fmi, pse më ke bo mu? T'kom bo se kum menu që më del ndryshe. Mos më bo shumë pytje. Se ti je shumë e vogël për m'i ditë kto sene. Se edhe unë për qështu nashta edhe s'të kisha bo hiq. A bën ti me m'lon mu me nonë tem? Shka ti ka dush? O Jona, unë e të mora, kisha me shiju natyrën me ty me dalë m'u knaqë, se për qështu mos fol hiq. A pak unë e kam me shku tash kam i pa ata pleqtë e dreqit a? Veç o ti, kisha po fol nej sen mirë, për qështu hiq bre, shuj, shuj, hiq mos fol, hiq, hiq, hiq. Ani. Qashtu, shumë mirë. Lem pak t'i pushoj kta vesh. Oh. Beron? A je ti? Po që n'zyrë, unë jam. E çka bëjshi ju aty, çka jeni mshef? Po jena tu pjasu shtrigë e Vlorës. Ju që keme me s'fol ashtu ti. Është ti e vogël me fol asi fjalë. Edhe gruja sen s'pju bën juve. Pse pi thu ti ashtu grujës? Po, po na pëlqen. Qëre, edhe mu s'më ka pëlqy, ama ajo është nana e Anës. Ti nuk bën me fol kurrë ashtu, se ti je vogël, je fëmi. Me fol për dikon që ashtu, nuk bën. Ani pro ku është Ona, se na kena ardhë me marrë me dalë me lu. Ona ka dalë me ecë me nonën e vet me Vlorën. E pse ti po pret këtë? Po unë e meta vetën, mrena edhe dola me këqyrë, mos po vinë, se jenë vonu diçka. Ani na pe presim Onën me dalë me lujtë. Po dhe te tja zyrë, se që sa s'o dalë Ona me lu me neve. Jo, Ona nuk mundet me dalë me lujtë, se i kemi na do punë. Edhe e çdo ditë jeni në shkollë me Onën. Dilni naj ditë tjetër me lujtë, se sot nuk ka kohë. Ani na po ecëm edhe te tja zyrë, kallxoja Onës që jena ardhë me thirrë, ama mos të din Vlora. Jo që keme, mos fol ti për nonën e Anës ashtu, se s'bon me nie Ana. Edhe me të thonë dikush për nonën tone që ashtu, qysh nihesh ti? Nuk bën me fol për nonën e sojna. Edhe e nuk është grue e keqe bre. Aha, hajde po po ecëm na. Tu ngë te tja zyrë. A pet s'na beson kërkush, a nive qa tha? Çfa njerë, këta s'ka kanë mirë, hajde ecëm na. Eh, more vllo. Qyre mirë qito. A pi sheh. Këtu je atë ditë kur ke pi edhe je kanë pas bo krejt budallë, krejt je kanë pas hallakat. Unë qito kom me shku me ja kallzue zyrës. Edhe kom me shkue drejt në polici edhe me kallzu krejt qysh u ko puna. E tash këtu e knenaj, ti meno mirë edhe Vepro qysh dush. Ngo vllo, që të dyja kom i bo. Edhe masanenaj kurrë mo s'ki me m'pa. A more vesh? Prit. Prit, ulu. Çka ka? Nuk po du me hu familjen tem. Po vendosi. Po ta qes tokën n'emën tonin qashtu qysh po thu ti. E, Qishtu po. Qitash jena more vlla qysh duhet. Jo, mo kurrë s'ka me konë qysh u konë. Po u bo mirë për ty. Se mo qëtu mirë s'po shoh. Se more vlla s'ka m'u bo mirë. Po na jena vllazni, kërkush nuk mundet me kon ma i afërt se unë e ti. Dije fort mirë, i përtejmi kurrë ma i afërt s'mundet me të kon, o vlla! Nuk ka as vllaznillak, as kurgjo kur të bohen senet me të mujshme, që kjo është me të mujshme. Jo mër vlla me të mujshme, po vetë ti me plot dëshirën tone po e pranon, me ma dha tokën. Pe pranoj se ma ke nxon bishtin me derë. Jo mër vlla, jo mër vlla, nuk ta kum nxon bishtin me derë, po është realitet i punës. Oj, zi, Vlorë, paska pas. Më fal, s'e dita që je flajt. Paska pas zonë gjumi. A je mirë? Valla që mirë, mirë. Shumë e vanut edhe jo këgja se shumë. Ty be pa, po shkon ora shumë shpejt o i zyrë. Llaf e llaf i na knaq atë. Jam mërzit bre shumë bre me shku në Prishtinë. Se këto dhe qysh katon. Jo që diçka keq, a bde, po s'jam mësu në qëto. Oj Vlorë, ti mundesh me shku, me ardhë, Prishtinë, amo qika në shkollë. Sa qika në shkollë, më se në kocë. Jo, jo, zyrë, çfarë? Unë veç po tham se po di që i kanë shkollë, s'kam ça bëjnë atje pa qikë, mërzit aty bet. S'më rrijet një sekond. Po ta shaf. Ku është Ymi Bajrami? Hiç s'e di sot s'e kom pa. Hiç s'e di ka u shku. Ça po duhet? Ku çka ish këkaton e i zyrë çka ish? Pse? Ka erdh oj zyrë. Po. Po është do shpia, do njerëze, do rruge. Ishalla nuk kom ni të vërtet e kom ni rrenë. Tu hi qëtu në oborr i niva do njerëz. Tu folë. Pse çka është o Vlorë? Çka folën? E moj zyrë. Niva tu thonë që qysh ka mujt ai Sadiku m'ja bo vllaut vet ashtu. Demek që Sadiki ka pagu njerëz me pare me dal me rreh Bajramin. Kuku për mu pej se ardhë ky vllau i Bajramit beso bre shpija na u ka tarashkat po qysh bre bon njeri për vllau t'vet ashtu. S'pe di be zyrë, po nashta ma mirë, s'pe di, mos beso, mos beso, se nashta janë veç llafet njerëzve. Jo vëlla ti Vlorë po besoj edhe mirë bile. Kur ka mujt ai ty me t'i thonë ato fjalë t'rona që s'bon me t'i thonë. Pse ky s'e bon për vëlla? E bon edhe mirë bile. Bile bile s'më kushtohet hiç. Po ty be zyrë. Boll keq. Amo shumë keq. Po të... Uf. A Vlorë s'më një mira? A Vlorë? O s'di, jo i zyrë diçka më nalë ka fryma. Më ngushtoj ka dhe gjysë. Uf. Se bre? Uf, Vlorë, Vlorë! Marrë të ujq. Vlora! Vlorë! Vlora je mirë. Merre ujë, Vlorë. Na, be zyrë. Pi pak se të thillë, pi. Oj, zyrë bre. Hiç s'po nina be mirë ku po ni si ngjarje. Po më keqësohet shumë gjendja. Edhe po mërzitna për qikë më rritë në qësi fryme. Po më dhimet ona shumë. Shumë njerëz të këqij, shumë ven i keq, shumë gjithçka tmerr është ka m'vjen. Kur ma keq s'jam konë as me shnejtë se tasht. Ma keq jam tash se që jam konë. Po të kuptoj shumë mirë Vlorë, se edhe vetë po nihna shumë keq, mu ndiku qika prej këtyne seneve. Gjithmonë jam munu me rujtë. Edhe beso që ma ranë se ti e kam, po s'po kam ça me bo. Çka me bo tjetër? Ja, s'di, zyr, prej që jam ardhë, shumë ma keq jam. Vlorë, po të kuptoj. Ama ti mos u merr me këto punë. Hiq mos ish te veti siklet. Ti veç rri me çikën. Ty be zyre dhe te e kam dhimë, shumë bile. Se çka si e ka duran. Me mujtë bile të kisha marrë edhe ty, që atje në Prishtinë. Bashkë me qikë, kishëm shku të rijat kishëm nejtë. Boll po më dhimë është ty. Pse s'po më don oj nonë? Pse je kaq e keqe me mu? Pse o Zot e kom një nonë si Vlora? Duhet me largu mundit kohë. Ja me bo diçka çka s'duhet me bo. Çka po dojshe me bo bre Bajram? Se për te edhe vllaut tonë çka s'bo vaki? Çka tash? Çka bo bre? Çka ki? Si të vi, çka, fjallë, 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 e bre Allah A bën ti? Mos me bo sen. Mu dhe çikën, me lanë lënë rahat. Apet ja ke nis me pi. Pse po pin Bajram? A ma ke jep besën bre që nuk pin ma? Prap ja ke nis me pi. S'kish njeri që nuk pe dit këtë ti që ja ke nis me pi. Kush tha bre që po pi? Qysh bre kush tha? Qysh kush tha? Ti ven me kërku një falje, thu kush tha. Qysh bre Bajram? A pe din ku po të çon kjo pije? Po pse bre Bajram çikën pe mërzit te në këtë hall? Pse? E po mërzit mue? Ti kurrë nuk menove kurgja, veç me pi. Edhe pe bën një shpi mu largu prej neve bre? Po le të largohen more, le të largohen edhe kështu kryt po më dhem, tyben po më i boj. Ti harru, a ke harru ça të kom thonë? A e din ti ça të kom thonë? A të kujtohet hesh ty ça të kom? Bone, pinë edhe here. Unë e kom largu pi shpije. Këto të kom thonë, më ti ko, po s'e di qysh pi harron bre senet ti? Po largo bre, edhe ti largo. Ty bën po më të boj as ty. A po, a? Eh, po mirë ta kish bo Sadiki, që i ka qitë njerëzit me të rri. Besoj që tash thonë tu më pëlqy. Që tash po më pëlqen ai mue. Qysh Sadiku të ka rrejt, çka je tu thonë bre? Po, po, vllavi jot at ditë në rrugë, i ka pagu njerëzit një ndalë kanë rri. Se ty kurrë nuk ta ka nije. As për çikë, As për shpi, as për mue. E që tash ti, ti Bajram, pi vetën, i lirë je, pi sa dush. Eh. Ku po shkon oj gru, hej, ktheu kohën, ça bo bre? Bajram. A je mirë, Bajram? Bajram. Dashta me folë diçka me ty. Normal nëse edhe ti pajtohesh. Dashta me marrë çikën mu largu për një kohë prej këtuhit, me shku në Prishtinë se në këtë katon po ndodhin shumë sene, shumë fjalë, s'po muj rri ma. Se Bajram është ka m'dhimet edhe çika shumë, s'po du mu mërzit çika. Ani. Ani dhe se veç thash se më dhimt edhe çika një ditë më tha, babi tha nuk më dan, as më ka dash kur jam kon e vogël, e qata thash ta marr edhe t'eci. Qështu tha çika? Qështu tha? Po unë e zgjedh bre kum dasht, edhe e du. Po unë veç jam mërzit që s'kam fëmijë temin. Po po Bajram pe di se çka ke bo ti edhe zyra për çikë, i ke dhonë tokë, ty be babë me pas gjak, se s'e kish bo këtë sen. Se s'e ke lonë çikën mu rrit rrugëve, me met rrugëve. E për qëtu më duhet me folë diçka. Se ty be Bajram ma trim e ma burrë, se te ty be nuk u konë as baba jem. Unë për veti jam shumë e knaqt me veprën që ke bo ti ndaj Anës. Se mu konë femën është shumë e vështirë. E unë ta kisha pas Nikolën, s'më kish ardhë puna qështu me lonë çikën tem. Po shyqyr çika eme ka. Nesër, mas nesër, kudo që çon jeta, e di që s'ka mi ra me lonë fëmijë si unë udhëve. Po, po. E kështu Bajram, ça doshte me folë ma herët diçka se të ndërprejta? Jo, jo, kurgjë veç doshta me thonë, rrini, rrini edhe kështu, derisa të bëhet pushimi i çikës e tani shkoni. Se ty be s'doshta me ju pengu ma shumë se po më duket vetja e tepërt, shumë e tepërt që pjo rri qëtu. Jo, jo, rrini, rrini se s'na pengoni sen. O ju, unë mos e lexo. O çka me ça u bo? Ona. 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 Ona, je mirë çka me? Po, non mirë jam, mama, mos ma prek fletoren, mos me prek senet e mia. O çka jam e nona jote? Pse mos me ta prek fletoren? Jo, po i non, qashtu është puna? Ama ta shoh fletoren çka me, se kurrë ti nonës nuk e ke nalë fletoren. Po jo be non, s'ban, qashtu s'ban? Ama ta këqyri ça ke shkru çika me, ça ke ndryshu kështu? Ça u bo çka jam? A bën me dalë dyjat jashtë? Ona, çka jeme? Ona? Qa ka i zyrë? Po jo bre veç fletoren ja mora, thash hajt me këqyrë çka ka shkru. U bona marak. Nuk po du leme! Ona, a ma qet fletore? Ona. Ona, ama?